lejohet me dhonë gjak. Prap mjeku po më shkruan, po thotë nuk po kallzon drejt gzim Kalmendi. Kan nuk e kanë ndaluar me dhonë gjak sepse çdo gjak testohet paraprakisht dhe gjaku i njeriu me smundje që del pas testimit nuk jepet askujt. Pra, potenciali ose me substancë nëse ka përdorur diçka profesionale, ai është kirurg i oreles. Nuk ka ti forota me të mos i raport çe bi. Thuaj atin asim raport gjoku para se të shkojnë vonë. Po kjo është dije që duhet të bëjmë kon një. Ata pas manipulojnë, pas manipulojnë. Si jeni kot? Çore, apo me vazhdim. Unë kam të shtypur dhe të ruajtur. Pjesa, pjesa. Nëse më lejon 5 minuta në veturë kam të sjellë raportin e Bashkimit Evropian. E kam të shtypur. Të shtypur e kam. Apo me zonë policiale. Bashkimi Evropian e ka të ndaluar. E ka të ndaluar. Me leju me dorë. Ma me çep se do më na ngukë ti do të bëj. Qendrat e transfuzionit e kanë të ndaluar. Disa veç të përfundoj. Po sa herë më thonë. Në pjesën dërmuese e vendeve të bashkimit. Pjesa dërmuese e vendeve të bashkimit evropian e kanë të ndaluar me dhurrëxhak këtë komunitet. Disa vende kanë bërë hapa progresiv liberal si Britania, Mbretëria e Bashkuar, kur ju kanë kurzuar 6 muaj nga akti seksual. Dhe ai çdo respekt para doktorit New Yorkës, por ai nuk është referencë për deri ska dokumente zyrtare. Unë kam dokumente zyrtare, edhe në telefon edhe atje kam. Gjithat i kam. Edhe më sin para argumentin i Arzovat për dhonimin e gjakut. E dyta, se mos u mërzoj. Ja, ja, ja. Po më ne, se edhe çike drejta se më thon një mjek, si më thon tash mjek. O, jo be po. Okej, respekt për mjeku. Argumenti e kallëzon ieri autoritetin, edhe kjo për mua pik blerjes ka, por nëse kanë ky sa që nga sa që shumë homoseksual bartin smundje. Mirë po për atyre smundjeve që po i etiketon si kur jonë vetëm monopol i homoseksualve, vujim krejt kategori tjera. Edhe unë që jem heteroseksual, ka unë si vujt për i vhecit, e si pas logika të gëzimit, unë nuk bënë më martë uve nesor. A do me të rëgu se ti mund është me vujt si heteroseksual? A do me të rëgu, a do me të rëgu? Gëzim, prej vitit 1990, s'po thom ty i kredve që gjem kundër këti ligji, bota ka hec. Kanë ndryshuar rregullat, është më demokratike, është më e hapur. Nëse njerëz ju kanë ndalë ora historisë 1990-ën, o çështje e ty në respekt, siç dashme na u kohë neve sot. Kosova ka agjenda europiane. Edhe e fundit. Kush ka ecë përpara? Sot vendet që kanë më shumë të zhvillim ekonomik kanë numër të madh të vdekjeve, sepse kanë rrugë planifikimi familjar. Nuk ka problemi i LGBT. Ikin nga tru konceptet. Nëse Evropa sot me të cilën ne po promovojmë edhe po sinonim të integrohemi. Nuk është duke prodhu kulturë dhe civilizim. Allah hile. Allah hile, po dëgjo se s'ki duare me dëgjo. Po kjo është e pasat. Dëgjo, une... Kuj pika u zonë ti? Kuj pika u zonë ti që s'ka bo Evropa kulturë dhe civilizim? Te përfundoj. Kuj din qa kultura? Te përfundoj. Se në të prodhu që të venë në islamë. Kina, Rusia, që të janë të prodhu? Që janë të prodhu për shamë? A e përfundu? Red Cross Amerika, thot make an appointment, LGBT blood donors. Mune që ta është direkt, LGBTI, hen edhe make an appointment. Kërkosh të luftë vetë. Jo, e të vetë, në vëndet fola për vendet e bashkimit evropian. Vendet, lipi vendet e bashkimit evropian, nëse ki guzim dhe dorim, lipi. Pështë guzim. Leonard, undalat e pika, se këtë tha Evropa dhe bota ka jetë për para. Evropa, në vitet e fundit, nuk është duke prodhuar kulturë dhe civilizim. E nga prodhuin për shumë e Evropa, jemi të shmitarë, jemi realist. Kina, Rusia, e në të prodhu të shka për shumë. Se pi përmend ata. Pas telefonas e nga prodhuin. E mirë, pas telefonas më prodhuin ata. Po du me të replikotin, se po du me të respektu. Po jo, po e këzën një blok ton, mirë, që për përmendaj. Prodhimi telefonas. I cili përëndimi është arsyeja e këtë mirav që a i ko njërzimi jo, materiale, por edhe filozofike, edhe shkencore, mungesa e tira. Është zërë, këzim me thonë, është debat me ne i kontestum, nëse thu që sëra prodhën kur zhjo përëndimi, e këta ku i lejohen poligamia, martesa me shumë gra, ose që ndalohet homoseksualizmi, ose konsiderohet vepër penale, këta e në të hecë mirë. Me shumë gjaftotësi dhe me sinceritet për spjegoj. I shkojnë shumë ma e ndarqë me u tregu pak ma i sinqertë, se po thirësh në shkencë gjithë kohën, ndërko që gjithë e dim që po bazohen i të feja, se edhe argumentet shkencore veç ja urzoj asdreni kështo. Kjo dhe, kjo vetë ardzu vetën e kardzu. Aty ku edhe njës gjithë qka. Kjo vetën e kardzu. Shkojnë të feja. Pas ka vol, për me referens një doktor për thirë telefon. Se e shmar argument. Mirë, dhe zëmë, e ndëruar Miranda, shapo? Me emnin, falem, tutem. Po dalë dhe aty.
Edhe aty po dal. Aty do dalin. Aty vetëm ta shëroj ato që ka thash se po ma lënin nxjyze po del pikë konteksti deklarimin. Evropa nëse prodhon telefon Leonard. Telefoni nuk ka kulturë të civilizim, është mjet, është mjet material. Nëse Evropa sot ka pagat e larta, në qytetar shkojnë në Evropë, ajo nuk ka kulturë është e ka siguruar një standard ekonomik më të lartë. Ama standard ekonomik, materializmi, telefoni nuk ka kulturë të civilizim. Dëgjom, nuk ka kush kallzon atash. Dëgjom, nuk është nuk mund. Vetëm një minutë. Na po. Hajde që po pajtona për ty se sot kur zgjo telefoni. Po gjë çfarë bëjmë? Po nuk çfarë jo vish pak. European countries. Vetë përfundoj për po bre, gjithë ata i kam trupin me linçë, i kam me linçë ti do të bëj. Me linçë. Çfarë shek ne? Çfarë shek ne që po të kënaqesh? Ti më. Ajo çka është ku ne? Përmend tani vendet e po tregoj. Me emën e mbi. Për shkak Rusia, Kina, vendet arabe. Pse po përmend ato vendet arabe? Për shkak se ju institut si vane, ju në fillim të misionit. Ja, ja, ja. Ju në fillim të misionit. Ju në fillim të misionit. Kanë probleme natalitet për kundër që janë kundër. I ka shkatruar Evropën. Dhe nuk kam diku në Rusi dhe në këto vende të tjera. Nuk sa ashtu. Edhe vendet historike për mend amasuari. Se çështa e drejtni, projekti i Kosovës është projekt i integrimit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Veç pak mos ma përgjysmo. Jo, kisha pasje me dëgjuve, kisha pasje me dëgjuni. Shumë mirë, çysa tash fillim tekst Lena. Tekstualisht fillim të emisionit tash. Projekti sionist e ka përçafu vendet e bashkimit evropian dhe vendet e krishterë në shumicën përgjithësi. Përderisa vendet islame, mas pari përmenda vendet islame, pjesërisht kanë përçafu projekte cioniste, ndërsa Rusia, Kina dhe India, po thuj se gati mas paku kanë përçafu. Pra, qështu që ndrëju në ta. Dhe tash kur po dëni me marë referens, për meni Kine një Rusinën. Pse përmend Kine Rusinë? Ku janë vendet islame? Evropa, nëse Evropa, Lenar, vetë të përfundoj që ndrimit e pëllutëm, se s'pom lenin. Evropa, nëse sot Evropa është duke në prodhu materializëm, telefona, vetura, standart të largë, shkencë, filozofi, nëse është, ndëgjom një minut, nëse jo, në gjithë kësot, vesh një minut, nëse është duke prodhuar telefona dhe gjitha, nuk është kjo kultur dhe civilizim, nuk është kultur civilizim e tu dy bura, nuk është kultur civilizim, merit vend të vive me dalë me qenë, me jetu me qenë, nuk është kultur kjo. Me jetu për shama 7 gra, ose me 4. A është familje tradicionale, për shama, a është regë, jo, përgjigjit, Au kultur për shkakun e Mirandës. Po, se Miranda po thotë. Po, ju akuzoj ju se si ka folni si doktor, i ka fol si me background fetar. Si moderator, më shumë di po fol, e kanë kohë ton kohë vendar pesë. Unë po. Ti di zakonisht me ki po duhet kursyse për xho veten. Kështu si kurse e pak veten, mos e xho veten. I mbeta borx Mirandës, një përgjigj. Tha pse s'po fol nga aspekti fetar. Çka të dush dhe sa të dush klasim nga aspekti fetar. Por një politikan... Po baza është atë, kështu që mos ta kamufloj me shkencës. Enderuar, duke pas parasysh me disin ku pëjtojmë Kosovë, jemi në Kosovë, në atë vrugull të madhë të gjallarve, djetarët vendit tonë, me dal një politikan me atë interpretime fetare, nuk është regull, nuk është etike. Po ne po e dim ku po nisën, e prandaj po nuk e moj kur edhe kur kam qenë deputet, edhe Leonardi dhe shumë se me Leonardi një më shumë se një dekadë. Në paraqitjet e mia gjithmonë e kam paraqit edhe jam krenar me identitetin tim si besimtar musliman. Absolutisht. Po ashtu është. Me të respektin, ju momentin që thoni, zhduket populli, mu veç po m'del përpara, populli i lutet në fe. Ç'është duk për shkak shumë mirë pedimia shumë mirë. Ç'është duk sipas interpretimeve tuaja, jo se është duk. Jo, unë s'um shkruaj. Jo, zotin Kur'an, atë dëgjoj me pjesën tjetër se ni më zotin Kur'an e ka përmend, mos i vesh përmendë, unë s'është interpretim i mirë. Është interpretim i hoxhallarëve. Jo, ja, lutem Miranda se e gazetore. Çështja është duke se populli i lutit është pallje hynore përmes Kur'an, të cilë Zoti na ka tregu se si ka zhduk komplet një popull për shkak se ti vesit homoseksual. Edhe tash ju thoni, ka zhduk një popull, mund kujtohet çajo, kështu që prandaj po e thotë, kalon te feja, thirrëm në shkencë.